Politik do të diskutoj me mysafirin që kam këtu në studio, Rashid Çale nga Partia Demokratike. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit për ftesën. Tash kjo procedura administrative e KQZ-s përfundoi, është hapësira e tëra për partitë politike në nivelin politik. A ka sinjale çfarë do të ndodhë në ditët vjen? Po, është një situatë e mirë që sa duhet certifikuar rezultatet, edhe pse patëm disa angesa nga disa kolegë kandidat për deputet, dhe ato u morën mendim që nuk u shqyrtua, në asnjë nga ato shkollët e sistemit drejtësisë. Normalisht që ne gjithmonë vendimet e sidomos gjykatave duhet i merrim si të mirëqena, edhe pse ndoshta personalisht mendoj që është dashur të shqyrtohen të gjitha ato ankesa, kur gjë s'ka të keqe, demokracia do të kishte evituar më shumë, sido që të jetë është marrë vendim, janë certifikuar rezultatet dhe tani është koha kur partitë politike, kur sidomos partia që ka shumicën në parlament duhet të marrë iniciativë për formimin e institucioneve. Ne e dimë që i kemi afatet kohore kushtetuese për fillimisht konstruimin e Kuvendit të Kosovës, i cili duhet nga sot i ka 30 ditë, që realisht të kemi Kuvendin e Kosovës, të kemi kryesinë e Kuvendit dhe pastaj të filloj procedurat për institucionet tjera. A do t'i pri kësaj lëvizjave të vendosje në bazë të përvojës edhe në bazë të analizës që e keni për t'i diskutuar të trija proceset, edhe konstituimin, edhe votimin e qeverisë, edhe presidentin, apo mund vi koha kur diskutohet veç për këtë të tretën? Po është çështje ekskluzive e lëvizjes të vendosje dhe e kandidatit për kryeministër apo kryeministrin detyrë, zotit Kurti, që të filloj negociatat, të filloj proceset për formimin e institucionit të Kosovës, për formimin e qeverisë Kosovës dhe të presidentit, dhe është çështje ekskluzive e tij se si do të veproj. Ne, Partia Demokratike e Kosovës, jemi një parti që një jemi për rolin konstruktiv dhe një jemi për qëndrimet shtetformuese, mirë pas nuk jemi duke u ngutur dhe as nuk jemi duke shkuar pas lëvizjeve të vendosje, është çështje e kryeministrit detyrë, zotit Kurti, dhe lëvizjeve të vendosje, si do të veproj. Nga ne, ose për ne është më rëndësi procesi, se si do të zhvillohet, a do të ftohemi nga subjekti më i madh, si do të ftohemi, dhe pastaj do të kemi vendimet në organet e partisë, do të shqyrtohen ftesa dhe pastaj do të merren vendimet konkrete se si do veprohet tutje. Ka mendime ndryshme edhe të kolegëve tuaj nga Partia Demokratike që po jepen edhe në media sa i përket kushteve, kritereve ose pjesëmarrjes potenciale në takime. A ka unitet brenda PDK-s si të procedohet në nivelin institucional? Po ne jemi një parti organizuar, e strukturuar, që kemi organe drejtuese të partisë, normalisht që secili individ që ka peshë në Partinë Demokratike të Kosovës e ka mendimin e vet. Disa kanë menduar që ta bëjnë publik nëpër media, disa të tjerë besoj që një nga ata do të jemi edhe unë që do ta jap mendimin tim kur të vi radha në organet e partisë, në këshillin drejtues nëse thirret. Mendoj që qëndrimi do të jetë unik. Normalisht që do diskutohen pro dhe kontra, a do të mirë apo do të keq. Më interes është që shteti i Kosovës të ketë institucionet e shëndoshë, ashtu si do të ketë, ndërsa pastaj duhet të analizohet se çka është mirë për vendin dhe çka është mirë edhe për Partinë Demokratike. Mendoj që mirë për vendin. Po për vendin do të ishte mirë që vendi të ketë institucionet stabile. Jemi duke stagnuar shumë. Jemi mbrapa me shumë procese, pra vendit i duhet edhe presidenti, edhe qeveria, edhe kuvendi, edhe gjitha ato institucionet që i ka. Kjo arrijet është kompetencë, është përgjegjësi e partisë në pushtet, nuk është përgjegjësi e partive opozitare. Të qenit në opozit nuk do të thotë që do të braposh pas partisë që ka marrë mandatin me udhëheq këtë vend. Mirë po do të presim do një ofertë eventuale dhe do të hapim qëndrimin tonë. Kjo nuk do të thotë që edhe nëse ftohemi, të themi po, apo të themi jo, do të marrim vendimin në parti, i kemi strukturat, e kemi kryesinë, e kemi këshillin drejtues. Mendoj që ka individ në Partinë Demokratike që janë për dhe janë kundër. Normalisht që është një demokracia dhe është një shëndosh të kemi mendime të tilla, gjithmonë duke analizuar pse për e pse kundër, dhe në fund organet drejtuese të partisë vendosin dhe pastaj. A jeni në ato parimet e parazgjedhjeve që PDK-ja ta propozoi kandidatin dhe kundër kandidatin, apo mund të ndryshojë diçka varësisht prej leximit që ja keni? Ju e keni ndëgjuar edhe kryetarin e partisë që ka dhënë intervista në disa studia televizive dhe ka bërë prononcime të ndryshme, dhe për ne është e rëndësishme që të kemi një marrëveshje politike
Dhe marrëveshja politike nuk do të thotë që ne a priori ta votojmë një president ose ta propozojmë një president, mirë po duhet këtë marrëveshje politike dhe pastaj çojmë e bëjmë. A përfshihen këto edhe hisja potenciale në qeveria? Jeni për bashkëqeverisje? Unë nuk dua të spekuloj asgjë. Duhet jam i kujdesshëm, për shkak se respektoj partinë time dhe organet drejtuese, sikur që kam edhe mendimin tim personal, që do ta jap në organet partisë, dhe prapë po them, Partia Demokratike e Kosovës do të veprojë gjithmonë ashtu siç është më mirë për vendin. A keni reflektuar mbi rezultatin me 7 qershor? Normalisht që edhe ne si individ, si kandidat për deputet, edhe organet e partisë në çdo nivel, prej nivelit nëndegve, degve, e nivelit qendror, jemi duke i bërë analizat. Normalisht që kemi pas pritje shumë më të mëdha, kemi pritur që do dalim rezultat shumë më të mirë. Absolutisht nuk jemi të kënaqur, edhe pse për nga numri i ulëseve në parlament kemi numrin e njëjtë me legislaturën e kaluar, mirë po pritjet tona kanë qenë shumë më të mëdha, kemi pritur që të kemi shumë numër të deputetëve në Parlamentin e Kosovës, dhe normalisht që përgjegjës jemi të gjithë, nga gjitha nivelet, varësisht prej pozitave që i kemi në kuadër partisë, dhe nuk mund të thotë askush që nuk ka mund të bëjë më shumë. Secili njeri, secili antari Partisë Demokratike, unë personalisht, secili kemi mund të bëjë më shumë. Dhe përgjegjësinë duhet ta marrim gjithë, për shkak se nuk jemi të kënaqur me rezultatin që e kemi. Ky është rezultat i përsëritur në renditje, kam fjalën, që disa palë zgjedhje. Çka ka ndodhur me PDK? Absolutisht nuk ka ndodhur diçka e veçantë. Realisht mendoj që nuk kemi arrit me bind sa duhet popullin e Kosovës që ketë një votim ndryshe. Është fatkeqësie më e madhe, është madhe duke patur parasysh që deri më sot qeveria aktuale, këto 3-4 zgjedhjet e fundit, por mua mendoj që është qeveria më e dobët, qeveria më e dëmshme, qeveria që realisht ka bërë stagnim të vendit, dhe mirë po fatkeqësie e madhe që s'kemi arrit me i... Apo i bie që edhe opozita ka qenë e dobët? Po diçka ka. Realisht, nuk them që s'kemi bërë opozit, mirë po a e kemi bërë mënyrën e duhur opozitën është për të diskutuar, sido që tjetë ne do të bëjmë analizat në kuadër të partisë, do të kemi diskutim të hapur në organet drejtuese, mirë po mendoj që ajo që me zemi që bajtohemi të gjithë është që nuk kemi arrit me i bindë sa do qytetarët e Kosovës që votojnë ndryshe. Kjo çështja e bindjes është potencialisht ti marrësh votuesit e vetëvendosjes. Çka ka ndodhur në PDK është ka humbë vota edhe ekzistuese nga procesi i kaluar zgjedhor, pra rreth 35.000 vota minus është PDK-ja. Po, nuk është vetëm PDK-ja, janë edhe parti tjera, mirë po mu më intereson PDK-ja, mu më intereson partia demokratike, mu më intereson vetëm partia demokratike dhe nuk është që kemi humbur, por njerëzit kanë vendosur që mos dalin të votojnë, disa prej tyre kanë votuar për Shqipëri në pushime, të vikendit, disa prej tjerë kanë hezituar të dalin në votime, njerëzit janë lodhur, qytetarët janë lodhur. Ka kaluar këto 6 vite në situatë shumë traumë ka aspekti ekonomik, me lloj traume, me lloj stresi, me skena të cilat nuk janë parë kur më herët, me skandale të ndryshme. Dhe mendoj që kjo është arsyeja pse edhe populli i Kosovës në përgjithësi, po edhe mbështetësit e Partisë Demokratike kanë vendosur disa prej tyre që mos dalin. Mos harrojmë që gjithë jemi duke jetuar më keq. Absolutisht ekonomikisht secili qytetar i këtij vendi është jetuar më keq. Dhe po ashtu jemi duke përjetuar gjëra që realisht as që kisha menduar 27 vjet pas çelimit do kishte ndodhur. Kush kishte menduar që do të vini ditë që rinia jon do të ikë, që do të ikë për shkak se nuk ka shpresë këtë vend. Gjithmonë ka pas migrim, absolutisht po. Mirë po jo në këtë mas dhe jo pjesa më e shkolluar dhe pjesa më e mirë këtij vendi. Dhe në bazë të rezultatit që e keni, a keni arrit ende në përfundime si duhet sillet në organizimin e brendshëm PDK-ja? E di që tash jeni në një proces të brendshëm zgjedhor, por epilogu si duhet jetë? Po ne është fakt që edhe kryesia e Partisë Demokratike të Kosovës ka vendosur që Partia Demokratike e Kosovës të fillojë me procesin e zgjedhjeve të brendshme. Është një proces shumë i rëndësishëm për Partinë Demokratike të Kosovës dhe për vendin. Mendoj që do të jetë shumë rëndësi edhe vendimi që do të mirret në gjykatën e Hagës atje për liderët tonë historik dhe për gjithë bashkëftarët tjerë që janë atje. Është shumë rëndësi që të gjithë na vinë shëndoshëmi dhe të presim në Kosovë dhe pastaj të vazhdojmë jetën, vazhdojmë punën, të angazhohemi. Për Partinë Demokratike do të jetë një impuls shumë i fuqishëm për shkak se ju e dini rolin që ka pasur edhe presidenti Thaçi, edhe kryetari Veseli, po edhe kryetari Krasniqi në Partinë Demokratike të Kosovës
Dhe unë shpresoj që të gjithë, të përfshi zotin Selimi dhe gjithë tjerët, na vinë sa më shpejt se Kosovë si duhen ata. Pra jeni të varur paka shumë edhe prej këtij procesi. Po procesi i zgjedhjet në brendshme është i lidhur edhe me vendimet në Hag, për shkak se antarësia e Partisë Demokratike të Kosovës ju e keni pa që i pres me padurim, po besoj që edhe këj populli i Kosovës, për shkak se të gjithë ata që i kemi në Hag, shokët tonë, miqtë tonë, bashkëtarët tonë, liderët tonë, janë duke gjykuar për pjesën më të shëndritshme edhe më të ndritshme të këtij shteti, të këtij populli, për luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, dhe nuk ka forcë, nuk ka gjykat që mund ta njollos ata. Ju pyeta për procesin e brendshëm, a duhet ndryshuar udhëheqësia e PDK-s në bazë të rezultateve të fundit në zgjedhje? Është më rëndësi që ta kemi një proces konkurrues, që të gjitha struktura duke filluar prej në ndegëve të hiqë këtij procesi, të arrijmë që të në radhët tona të bien sa më shumë treja dhe pastaj edhe figurat të ndryshme nga gjitha shtresat, edhe nga bujqit, edhe nga punëtorët, edhe nga arsimtarët, edhe nga gjithë, kemi nevojë që strukturat e Partisë Demokratike të Kosovës të freskohen me kuadrat treja, kemi edhe kuadrat që kemi tani që veç kanë një përvojë mjaft të madhe, mirë po mos harrojmë që nuk kemi pas zgjedhje të brendshme që një nga viti 2019, shumë nga njerëzit që kanë qenë në për kryesitë në ndegëve, shumë prej tyre kanë vdekur, shumë prej tyre janë në moshë të shtyr, disa prej tyre janë smur dhe për arsye ndryshme nuk mund të japin edhe aktivitet. Prandaj kemi nevojë që ta bëjmë ristrukturimin, kemi nevojë që të zgjedhim gjitha organet deri në Këshillin Drejtues dhe pastaj se kush do të konkurrojë, kush do të jetë, gara është e hapur. Uroj që të ketë sa më shumë të interesuar, që realisht të zgjedhim njerëz më të mirë që kemi. Gara është e hapur, por historikisht në PDK gara në nivel të fundit s'ka qenë konkurruese, ka qenë vetëm nga një kandidat. Se si do tjetë nuk i di, varet nga kush do në me garuën. Unë kisha pas qef me pas sa më shumë njerëz që hynë garës, edhe për të pojnë në vendit. A ka të tillë me ambicje, a vrehen që janë të udhëheqin partinë? Më thani dhe nuk kum pas rast me bisedu me për këtë çështje, beqenë se për mu nuk është më rëndësi i pari, për mu është më rëndësi struktura e PDK-s. Nuk ka rëndësi kush udhëheq partinë. Po, unë e di që partinë do të udhëheq ai që ka udhëheq gjithmonë, zoti Thaçi, ose zoti Veseli, një për tyre, jam shumë i sigurt që me ardhen e tyre në Kosovë, nëse ata vendosin që vazhdojnë jetën politike, normalisht që Partia Demokratike e Kosovës i pret me padurim, ata janë edhe themelues të Partisë Demokratike, edhe basit të proceseve, edhe të ndërtimit, edhe gjitha, dhe ku ka më mirë që të kthehen në shtëpinë e vet. Dhe jeni pro që të kthehen në politikë? Absolutisht po. Kosova ka nevojë, janë moshën më të mirë të mundshme, janë moshën e pjekurisë absolute dhe bartës të proceseve tepër të rëndësishëm të vendit, dhe besoj që Kosova, gjitha këto procese që ka kalu, është ju falendëruar sidomos zotit Thaçi, po zotit Veseli, po gjithë dhe zotit Krasniqi, dhe zotit Selimi, që nuk është antar i Partisë Demokratike, ne i çmojmë të gjithë, por mu nuk i ndaj për shkak të procesit të hak, mirë po kur të vinë dhe të vazhdojmë aktivitetin politik, normalisht që ne i presim liderët e Partisë Demokratike. Por nëse vendosin që të mos jenë aktiv në politika, ka figura tjera përveç Bedri Hamzës që mund të udhëheqin PDK? Vetëm prezenca e tyre, vetëm prezenca, zbritja në raportin e Prishtinës, apo Tiranës, apo si vendosin të vinë, besoj që ka me ngrit entuziazmin edhe mobilizimin e gjithë strukturave të Partisë Demokratike të Kosovës dhe jo vetëm, me qenë se shumë njerëz, edhe të partive tjera, dhe shumë njerëz që nuk janë fare aktiv, e din që shpresa e vetme e këtij vendi është zoti Hashim Thaçi. Mos të harrojmë që vetë të krahasojmë ku jemi me procese sot dhe ku kemi qenë para vitit 2020, ku ka qenë Kosova në atë ku jemi sot, çfarë jetë kemi bërë atëherë, çfarë po bëjmë sot, si ka qenë klima politike, menaxhimi i situatave atëherë si është sot, cila ka qenë çështja e strukturave udhëheqëse të institucioneve të Kosovës në atë kohë, e cila është çështja sot, si ka qenë orientimi i kohezionit me popullit të Kosovës në atë kohë që është sot, dallimi është si nota me ditë. Patjetërisht, nuk po e them, këto që po më vjen mirë pse është dallimi kaq i madh. Jo, se kemi pas nevojë që të jetë ditë gjithmonë, po kemi ardhur të 6 vite që më shumë enjoy natës. Jam përmend disa emra në vazhdimsi kohëve të fundit, prej kur PDK-ja ka treguar që do të ketë proces brendshëm zgjedhor, përveç Bedri Hamzës, Suran Ismaili, përparim Gruda, Vlora Çitaku, a ka përçarje në aspektin e leximit rezultatit, por edhe rrugës përpara brenda Absolutisht jo. Ju po i përmeni këta kolegët mi që janë në strukturat Partisë Demokratike, unë inkuaroj edhe të tjerët, nëse janë të interesuar për me udhëheqë Partinë Demokratike, pse mos t'u ngarë, kur gjë s'ka të keqe, respekt për secilin dhe secilin,
Partia Demokratike është partia e vlera, dhe sa më shumë njerëz shugarojnë besoj që është demokracia e brendshme më e shëndosh, dhe nuk ka gjë të keqe, dhe nuk do të thotë që nëse kemi 1, 2, 3, 4, 5 kandidat që ka përqame, po përkundrazi, ka forcim të Partisë Demokratike. Pra s'ka ide të kundërta për projektin përpara. Për shembull, ka pas diskutime ose edhe nga partitë e tjera kanë thënë për PDK-n që janë 2 faktorë që ndikojnë për shembull për rrugën përpara në PDK. Një grup është që nuk e ka problem koalicionin me vetëvendosjen, një grup e ka problem dhe mund ndërhiqet nëse ndodh diçka e tillë. Secili individ ose personalitet që vendos me hygore, sigurisht ka me dalë me një projekt. Po. Absolutisht. Dhe pastaj vendos konvekta, Këshilli i Përgjithshëm, vendoshin se si dhe kush do të udhëheq partinë. Edhe ata do bëjnë një garë nëse hyjnë se me i bind numri më të madh të delegatëve që janë se për me votu. Po në demokracinë e brendshme është më rëndësi që të kemi më shumë garus. Dhe të kemi një votim ashtu si duhet, dhe të kemi një proces ashtu si ka hije Partisë Demokratike e Kosovës. Dhe do të jetë më e fortë. Unë mendoj që sa më shumë kandidatë që dalin, Partia Demokratike e Kosovës do të jetë më e fortë. Unë kam një botkujtim këtij tjetër. Dhe sa i përket partive tjera, i kam dëgjuar sidomos për këtyre zgjedhjeve deri më tash eksponentë të ndryshëm të LDK-s e pastaj të vetëvendosjes, të cilët mos suksesin e duhur në kohën zgjedhore mundohen para ndjekësve të vet ta arsyetojnë me PDK-n. Gjithmonë. Nuk di pse i frikojnë kaq shumë PDK-s. E kom dëgjuar edhe kryetarin e Lidhjes Demokratike duke thënë që elementet e ndryshme të PDK-s kanë bërë presion që ta kenë një listë përbashkë që nuk është fare e vërtet. Nuk ka njerin këtë botë që mund të mbështimi një listë. Nuk ka njerin këtë botë që mund të mbështimi një listë garuse me parti tjera. Nuk ka shans. Kur? Absolut. Jeni kundër një bloku? Absolutisht kundër. S'kemi kur gjatë përbashkët. Është më e shëndosh që partitë të garojnë me listat veta, tash ka momente ku njerëz lidhin koalicione para zgjedhore, okay tjetër, me hy paraprakisht në bllok, në listë me parti tjera, absolutisht jo. Mendoj që nuk është fare shëndosh për këtë vend. Pse? Për shkak se s'ka kuptim. S'ka kuptim. Absolutisht nuk ka kuptim. Mos harrojmë që opozita kundër një pushteti që konsideron. Po nuk sjell, nuk shoh mënyrë që ajo listë përbashkë sjell ndonjë vot më shumë. Absolutisht do të jetë shumë, rezultati do të jetë më fatal për partitë. Abdigjiku e tha madje në një formë që edhe Bedri Hamza ka të njëjtat probleme sikurse ai. Pra le të kuptohet që ka kërkesa për dorëheqje ose për çarje ose dallime që ende skandal. Nëse është antar i Partisë Demokratike dhe dhe më shumë se është diçka tjetër, po ai mund të thotë çka do, po besoj që është mirë të thuhet për lidhjen demokratike të Kosovës, jo për Bedri Hamza. Bedri Hamza i ka kolegë dhe kolegë në kryesi, i ka strukturat e Partisë Demokratike dhe kur s'kemi dëgjuar mund të fol për situatën brendshme të LDK-s. Është çështje ekskluzive LDK-s. Urojmë që proceset edhe LDK-ja të jetë fort, absolutisht nuk kam kurrë kundër, mirë po shumë ta kalmu, që të flas për asnjë proces në lidhjen demokratike të Kosovës, as për zgjedhjet e brendshme, as në vetëvendosje, as në aleancë. Është çështje ekskluzive e partive tjera. Po, nëse e shfletojmë faqen ose profilin e Bedri Hamzës në Facebook, për shembull ka aktivitet shumë të rrallë online, ka qenë në disa intervista, ka pas prononcime sa i përket çështjeve politike, po nuk ka postime politike, nuk ka opozit bërje ndaj pushtetit aktuale dhe pse qeveria ndetyr ka marrë vendime edhe pas 7 qershorit. A është strategji e vetë partisë që ta stopoj ose ta pezulloj këtë opozit bërjen derisa të kryhet çështja e certifikimit ose çfarëdo që duhet ndodhë. Ashtu nuk mund të flas për çështën se si vepron kryetari në raport me Facebookun apo me rrjetet sociale. Është çështje e tij dhe stafit të tij. Mirë po mendoj që në tërësi Partia Demokratike të Kosovës nuk është sa duhet në rrjetet sociale. Nuk kemi qenë edhe ne si deputet, si kandidat për deputet, mendoj aq shumë aktiv. Ndoshta ka individ që janë më aktiv, po flas në përgjithësi, dhe mendoj që ndoshta këtu edhe çalojmë. Mendoj që duhet jemi shumë më prezent në rrjetet sociale, mirë po më rëndësishme është të jemi prezent me qytetarit. Tash jo se gjithë i përcjellin rrjetet sociale, ndoshta gjallërat e reja më shumë dhe gjinia femërore, ndërsa një moshë të caktuar besoj që është shumë më pak prezent në rrjetet sociale, mirë po e ka efektin e vet. Mendoj që këtu edhe vetëvendosja është duke fituar luftën me qenë se përveç që është bukur mjaft prezente në rrjetet sociale, ka edhe atë luftën kibernetike tolt poshtër që bën kundër oponentëve politik, ndaj kujtdo që mendon ndryshe. Kështu besoni që është e organizuar? Ajo është fakt. Ajo është fakt e dëshmuar. Cili është fakti? Është fakti që kushdo që mendon ndryshe do të bombardohet me komente fyse
nga individ të ndryshëm me emën e mbiemën fake, pra të rajshëm edhe me emën, disa për tyre me emën. Besoni cilë është fakti që buron nga partia kjo? Po me vetë faktin, e dim ne nga të kaluarën, e dim, kemi informatat mjaftueshme, sikur që keni edhe ju si media, gjithë e dim që kanë departamentet caktuara të angazhuara në luftë kundër oponentëve politik dhe jo vetëm. Me profile falso, thonë? Me profile falso, Departamente brenda vetëvendosjes. Brenda vendosjes, po është të qartë. Po kanë qenë informacionet që i kanë pasë edhe institucionet? Absolutisht po kjo dihet. Dihet. Edhe nuk mund të shmanget nga diskutimi edhe një proces tjetër zgjedhor brenda vitit. A çfarë do të thoshte kjo për Kosovën? Ndoshta edhe shoh që ka më ndodhur. Gjani, unë nuk di pse është dashur me prit, zoti Kurti, që certifikojnë rezultatet. Ne e dim që ka shumicën absolute në parlamentin e Kosovës, prej 53 deputetëve nëse nuk gaboj. E dim që shumica e deputetëve nga komunitetet jo sërbe që janë përfaqësuar në parlamentin e Kosovës janë deklaruar që do të jenë pjesë e koalicionit dhe mendoj që është dashur që nga dita e dytë, ndoshta ka vënë një ditë për shembull apo dy, që të filloj procesi, të filloj negociata, të ngojë sinjale, po e dini që ai ka zgjedhur që të kryej pushime dhe asnjë fjalë që ka folur deri tani në lidhje me krijimin e institucioneve. Mendoj që është gabim. Mendoj që edhe një palë zgjedhje e dëmtojnë këtë vend edhe më shumë. Mendoj që përgjegjja e qytetarëve në zgjedhjet eventuale do të jetë edhe më ulët. Në eventualisht në zgjedhjet që do mund bëhen shtator apo tetor apo kudo që mund bëhen. Mendoj që jam i bindur që vendi ka nevojë për institucione të forta dhe stabile. Por në anën tjetër, ju e thatë që kthimi potencial, po flasim gjithmonë skenarin e dëshirueshëm për kthimin e 4 SHQK-s në Kosovë si të pafajshëm, kthimi i tyre do të nënkuptonte rritje të entuziazmit të elektoratit. A e sheh ose analizon këtë skenar PDK-ja, a do t'i konvenonte që të ketë zgjedhje dhe a punon sipas këtij plani potencial? Vetmi skenar që do ta detyroj zotin Kurti dhe lëvizjen vendosja që të krijojë institucionet, është frikë nga lirimi i zotit Thaçi dhe të tjerëve nga Hoka. Ju e dini që ka frikë prej lirimit të tyre? Absolutisht po. Në çfarë aspekti? Në aspektin e përfaqësimit dhe peshës që ka zoti Thaçi në elektoratin e PDK-s e jo vetëm. Pra efekti që ka tek populli i Kosovës. Dhe jam i bindur që fillimisht ata do të lirohen pafajshëm të gjithë, dhe pastaj nëse vendosin që të jenë aktiv në politikë, besoj që do ta shenin në Partinë Demokratike krejt tjetër. Dhe Kurti dhe duke ditur krijimin e institucioneve nëse e vlerëson së inferioritetin që ka. Të jenë aktiv në politikë. Duke ditur inferioritetin që ka me të kaluarën e lavdishme të zotit Thaçi e Veseli dhe Krasniqi, dhe duke ditur bagazhin që e kanë në luftën për shtirim me krijimin e shtetit, e shpalljen e pavarësisë, krijimin e institucioneve, udhëheqjen e këtij vendi, autostradat, ekonominë, gjitha, mendoj që do të jetë arsyeja kryesore pse ky do të bëjë përpjekje që të krijojë institucione. Por PDK-ja do të punojë në cilin drejtim? Zgjedhje apo zgjidhje? Jo domosdoshmërisht, varet nga se si do ftohet PDK-ja. Është pa kuptim që të ftohet një parti politike serioze, e dyta për nga fuqia politike, me një SMS në WhatsApp. Kjo është një fyrje që i bëhet një parti politike, prandaj thash në fillim, varet shumë edhe mënyra se si do t'i ftojë dhe nëse na fton. Absolutisht, edhe nëse nuk na fton, ban mirë, kur gjë s'ban keq. Mirë, por nëse na fton, do të analizojmë edhe ftesën që do kemi dhe mënyrën se do vepojmë tutje pastaj. Po, Çaraj, dua të diskutoj edhe disa prej temave më të përfolura ditëve të fundit. Për shembull, gazi amerikan është prej temave që është ngritur nga vetë ambasada amerikane në Kosovë dhe ende nuk ka një situatë të qartë çfarë do të ndodhë tutje me këtë projekt rajonal dhe pjesëmarrjen potenciale të Kosovës. E kemi një argumentim nga qeveria që përmend alternativa të tjera, nuk jep përgjigje konkrete. Kemi pastaj një argumentim nga partitë të tjera të ish opozitës që herë thonë se do ta vendosim si parim në marrëveshje politike, herë bëjnë thirrje për bashkim, herë nuk e përmendin si çështje të kushtit themelor që ja vendosin lëvizjes vetëvendosje, a duhet diskutohet në këso niveli kjo çështje? Po atë çka mendoj është që janë disa çështje të cilat mendoj që janë pashmangshme për me diskutuar. Çështja e gazit amerikan është çështje sigurie. Pikërisht, prandaj po ju përsëris nuk mund ta ndash se sot ne kur flasim për sigurinë, zakonisht njerëz mendojnë vetëm për sigurinë publike dhe sigurinë nacionale, po harrojnë sigurinë njerëzore.
cila është shumë rëndësishme me qenë sa janë në prejkë si qytetarë se cilin. Dhe këtu kemi të bëjmë edhe me një çështje tjetër, çështje sigurisë nacionale, ku flasim për gazet dhe për çështjen e sigurisë dhe impaktin dhe rolin që ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe rëndësinë dhe ndihmën që ne ka dhënë të kaluarën, po edhe pritjet tona për vazhdimin e kësaj mbështetje dhe për të ardhmen mendoj që është e pakuptim edhe të mendohet se jo të flot, po të mendohet për përjashtimin e çështjes së gazit, meqense që ju po e shihni që e ngarkuara me punë apo zotja Pratipati është duke përdorur edhe gjuhë jo diplomatike, duke tentuar ta bind qeverinë e Kosovës që mos të ndahet nga vendet në rajonit, të jetë pjesë e gazit amerikan dhe largohet sa më shumë dhe as mos mendoj që të ketë ndonjë alternativë tjetër. Dhe ju e keni pa edhe disa zëra që janë dëgjuar edhe nga zyrtarë edhe nga Pentagoni për çështjen e udhëtimit të numrave të KFOR-it, sidomos të pjesëtarëve të KFOR-it amerikan, dhe mos harrojmë duke qenë falenderues për gjitha shtetet tjera që janë duke mbështet ka aspekti sigurisë dhe që e kanë mbështet, po pa Amerikanët, pa ushtarin Amerikan, këtu KFOR-i është shumë i dobët. Mund të ketë numra më shumë, por rëndësinë që e ka pjesëtarët e forcave të armatore të Shtetit të Bashkuara të Amerikës në Kosovë mendoj që as mund krahasohet me asnjë tjetër. NATO ka treguar që do ta ulë numrin prezencën pra në Kosovë në misionin e KFOR-it, por e ka parë si pozitive për shkak të largimit të mundësive për tensione ose për mirësinë e situatës, sidomos në veri. Ajo është një gjuhë diplomatike, të cilën e përdorin, po mendoj që të me lezu pak më ndryshe, se nuk flet NATO pa folë Amerika. Jemi të qartë. Dhe kur ti refuzon në vazhdimsi, nuk i ndëgjon, nuk i konsideron partner, ju e po të sot edhe një, unë e po në rritë sociale sot edhe një deklarim skandaloz, kriminal, një deklarim të cilët mendoj që ishtë dashtë mirët edhe prokuria e shtetit, të zotit Agim Batiri në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për vrasjen e liderëve konadione, që është një budallaki e llojit vet, e cilën s'guxon me thonë askush. Nuk guxon askush me e përmend, askush nuk guxon me e përmend. Mirë po mendoj që te ne çdo gjë është fatkeqësisht. Ta mbajmë nivelin e diskutimit të kërkesa amerikane, kështu a besoni që duhet jetë temë e diskutimeve politike në këtë tavolinën që pritet me organizu? Kushdo që merr pjesë në negociata, nga çfarëdo partia politike, tash pa jap një mendim personal, nuk është këtë qëndremi partisë demokratike, po mendoj që nuk mund të flasësh pa e ditë orientimin strategjik të vendit, sidomos ka aspekti i sigurisë. Ose të sigurisë çdo sen, edhe ekonomia është një pjesë e sigurisë. Në nivel të sigurisë, edhe qeveria aktuale thotë që i kemi raportet shumë të mira me SBA-n. Jemi në koordinim. Dëgjom, ata non-stop thënë shto, por nuk është ashtu. Fatkeqësisht, ne kemi pa raste ndryshme që nuk kemi qenë në linjë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe mos harrojmë që kush jemi ne, një popull i vogël, një ekonomi e dobët, që realisht mos jemi pjesë e proceseve të rëndësishme. Njëherë për mundësia që është e gazit amerikan. Ju po i dëgjoni edhe ekspertë të ndryshëm që po flasin në studio televizive, njerëz të mirë të kësaj fushë, të cilët të gjithë, absolutisht, apo 99% e tyre të gjithë janë për çështjen e gazit amerikan. Dhe mendoj që është gabim i madh nëse ne e humbim hapin dhe pastaj do të jetë një proces i pakthyeshëm. Në aspektin e sigurisë e pam që ka dallime jo veç tash në samitin e fundit NATO, po në vazhdimsi administrata Trump ka qenë kritike karshi aleatëve sidomos nga Evropa në qasjen në investimet në industri ushtarake, në forcimin e trupave, por edhe aspekte tjera rrethanore, sot pati përplasje, sidomos me Spanjen, sa i përket çështjes mbështetjes për Iranin, përqindjes që duhet ta japin shtetet qeverit në fuqizim të mbrojtjes, por edhe për Grenlandën, tema globale, a duhet të jemi edhe ne një shqetësim tjetër në këtë listë? Po, dhe të jemi shumë kujdesshëm. Realisht, sot janë duke ndodhur gjëra shumë të rëndësishme në botë, ku me të vërtetë çështja e Iranit dhe lindjes mesme është top tema momentalisht. Ju po e dinim dëshmitar që sa vite çfarë lufte kemi në mes të Ukrainës dhe Rusisë, dhe një luftë të tmerrshme, një luftë me një kosto edhe të humbeve të jetëve të njerëzve, edhe të kosto të mëdha ekonomike, edhe çështja e armatimit. Dhe pse ne jemi tash edhe një pengesë e vogël, për shkak se duke i krahasu situatën gjeopolitike, mendoj që Kosova është një pikë në det. Dhe duhet jemi të kujdesshëm, duhet me ditë kush jemi, çfarë fuqie kemi, duhet me ditë kush na rrethon, dhe duhet me ditë që nuk jemi në rrugë të mirë edhe me
apo nuk jemi në kanalet që duhet edhe me shtetin shqiptar, edhe me shqiptarët kudo në rajon, dhe mendoj që duhet të jemi të kujdesshëm sidomos me meqtan. Ajo çka është duke ndodhur, nuk mund të komentoj, që është të përqenë se edhe nuk jam njës i zhvillimive globale. Mirë, po, rëndësia e Shtetit Bashkuar të Amerikës, presidenti Trump ka një politikë tjetër nga pararësit e tij. Ai është i fokusuar që Amerika të jetë më e fortë, që ekonomia e Amerikës të jetë më e fortë, që mos ta luajë rolin e policit kudo në botë, po vetëm ku ka interesa amerikane dhe ku rrezikojnë interesat amerikane. Ju e keni pa edhe veprimet që ka bërë qoftë në Venezuelë, qoftë në vende tjera. Normalisht që ato janë çështje të cilat diskutohen në struktura të rëndësishme të globale, mirë po ne si Kosovë duhet jemi shumë të kujdesshëm për shkak se luftat që janë zhvillu nuk janë thjesht lufta të izoluara, por që janë lufta që janë duke pas efekt këtë botë. Dhe mos të harrojmë edhe fuqinë ekonomike të Kinës, e cila për çdo ditë më shumë, realisht unë mendoj që pas konfliktit në Iran është çështja e dominimit të Shtetit Bashkuar të Amerikës në raport me Kinën. Lufta tjetër është SBA-Kin. Luftë e ftohtë ose luftë ekonomike. Tjetra çështje në samitin e sotëm u dha një lajm që mund të konsiderohet lajm i madh historik, që samiti i radhës i NATO-s do të mbahet në Shqipëri. Tash u konsideru si një mundësi e humbur e liderëve ose politikanëve ose pjesëtarëve që duhet merren me këtë punë, që të mos e shfrytëzojnë situatat që ndodhen në Ankara, Turqisë, të përfitojnë qoftë për ndonjë takim ose organizim sa i përket liderëve të aleatëve të NATO-s, por në Tiranë a duhet ta shfrytëzojë këtë mundësi edhe Kosova si shtet që mund të marrë pjesë qoftë në tavolinat jo zyrtare, qoftë në organizime që i fton Edi Rama si një koqir i krejt liderëve të botës të aleancës të madhe politiko-ushtarake. Po këthena vetëm një minutë aty ku tha marret që kylloj një lloj komunikimi i ndryshëm nga e kaluar në mes të presidentit Trump dhe përfaqësuesve të NATO-s të vendeve tjera evropiane. Ka njerë bie ndesh edhe ajo çka po ndodh, me qenë se ka aspekti i armatimit, po ishini që për të më shumë po kemi bashkimin e kompanive, apo bashkëpunimin në mes të kompanive amerikane dhe sidomos atyre gjermane për prodhimin e raketave me të ndryshme, me kapacitete të ndryshme, dhe mendoj që çështja e bashkëpunimit ekonomik dhe bashkëpunimit ushtarak nganjëherë po na del që nuk është ajo çka po flitet. Mirë po, sa i përket çështjes së samitit NATO-s në Shqipëri, është një rëndësi shumë e madhe. Mendoj që edhe uroj që situata në Shqipëri të stabilizohet sa më shpejt që është e mundur. Normalisht që qytetarët në Shqipëri kanë probleme, kanë brenga, ju takon atyre, pra banorëve, shtetasve të Shqipërisë, që të veprojnë si të dojnë, ashtu si në ligje dhe kushtetuta, dhe normalisht që atje ka opozit dhe opozit, ka dhe qytetarë tjerë, dhe ju takon atyre të mirën me problemet e Shqipërisë. Mendoj dhe uroj që të raportet në mes të Kosovës raportet në mes të qeverisë Kosovës dhe qeverisë së Shqipërisë, dallojnë këto? Të jenë sa më të mirë, dallojnë absolutisht, po se nuk ekziston ajo parti politike në Kosovë që mund prisht me mes të vëllezërve që kemi në Shqipëri. Mirë po qeverit, nga njëri kanë politika të ndryshme, ç'është është ndodhur fatkeqësisht. Unë e di një që zoti Rama mund ta kritikojnë kushdo, mirë po ka bërë shumë për Shqipërinë dhe kur nuk e kemi pas më të integruar, më të fuqishme politikën e jashtme shqiptare se sa që është sot. Çështja e qeverisjes është prapë po them, nuk mund ta komentoj se është çështje e banorëve të Shqipërisë dhe shtetave të Shqipërisë. Mirë po, unë jam i lumtur që sot Shqipërinë e ke kudo. Dhe një faktor shumë i rëndësishëm, dhe po flasim për një samit të radhës që do të bëhet në Shqipëri, që ndoshta para 2-3 vjetëve as që është menduar. Pra, mendoj që Kosova, gjatë këtij viti apo gjatë atyre muajve duhet të bëjë shumë që të jetë gjithsesi prezente, për shkak se është një rëndësi e veçantë. Dhe mos harrojmë, do të ishte goditje shumë e madhe për krejt Kosovën, jo vetëm për qeverinë, nëse institucionet e Kosovës nuk janë prezente në atë samit. Qalaj, do të pyes për fund edhe për një çështje që e kujtoj vitin e kaluar, kam pas këtu në studio kur ndodhen disa vrasje me radhë në vendet ndryshme të Kosovës, së fundmi po ashtu ka ndodhur diçka e tillë, vrasje, plagosje, vrasje në tentativ me mjetet ndryshme, qoftë me armë, qoftë me mjetet prehta. A besoni që mund të konkludohet diçka në krejt të situatë? E pam që ndodhin Podujev, e pam që ndodhin në Ferizaj dhe plot raste tjera për cilat ne si media raportojmë çdo ditë, edhe policia i vendos
në raportin ditor, në çdo mëngjes. Është fatkeqësi e madhe çka është duke ndodhur, po ndodhin raste fatkeqësisht në brenda familje, kudo, në çdo vend Kosovës, po ndodhin vrasje që janë kaluar as që është menduar, po ndodhin rrahje thjerrje me thika në kafeterinë, në për rrugë, mendoj që këto janë shqetësuese. Dhe jo të gjitha duhet menaxhohen nga policia e Kosovës, se nuk mundet. Rastet për shembull që janë në familje ku s'ka pas ndonjë histori kriminale apo ndonjë rast punës familje apo në rast tjetër, absolutisht nuk mund askush me ditë se do të ndodh. Mirë, pa raste që po ndodhin në për rrugë, në për kafeteri, raste që po ndodhin të grupeve të caktuara kriminale që i dimë në Prishtinë e kudo tjetër, mendoj që janë shqetësuese, duhet të jetë policia shumë aktive, po mendoj si shoqëri duhet mendojmë pak më ndryshe. E di që për shkak kushtet ekonomike ndikojnë shumë, e di që problemet që i kanë njerëzit dhe që këto problemet edhe politike që po ndodhin shkaktojnë shqetësime shumë të mëdha të qytetarët, e di që ikja e të rijve ndikon shumë negativisht tek prindërit, e di që problemet me energji elektrike që në 30 vjet gati mas luftës janë të pakuptueshme që kemi ende, e di që shumë raste tjera, të cilat besoj që asi do të ishim diskutuar në këto. Tash njerëz kur i kanë këto probleme, kur pret me muaj, mos them me vite, me vendos një stent, kur pret me muaj, me ka 6-7-8 muaj për një operacion në ortopedi, kur mungojnë bardhat esenciale, kur nuk ofrohen shërbimet si dohen kudo, kur dëgjon për ditë në televizion që u punësua apo u emërua motra apo gruaja e filan politikani, filan deputeti, dhe kur i shet gjitha këto dhe në televizion dalin eksponent caktuar të qeverisë dhe i mohojnë gjitha duke thënë që po, përshka se ka qenë më i miri në konkurs. Atëherë, ku është shpresë e këtij vendi? Ne mendoj që si shoqëri gjithë, si qytetar, si institucione, si media, gjithë duhet punojmë që ta zbusim këtë farë lloj tensioni që është, që mos të ketë sa më pak fyerje. Ka më keq kur je përfaqësues i një institucioni, je kryeministër dhe e përdor atë fjalor në raport me oponentët politik apo me kudo. Duhet jemi të kujdes. Sot i ka humbur rëndësia pozitës presidentit, i ka humbur rëndësia pozitës e krye prokurorit të këtij vendi, i ka humbur rëndësia gjyqtarit, i ka humbur rëndësia gjithëve, për shkak të sjelljeve që kanë bën politika në raport me ta. Ka përgjegjësi edhe të autoriteteve të rendit këtu. Çështja e armëve pa leje, çështja e përdorimit të thikave prej të miturve. Dëgjoni, është një problem nxënësve në shkolla, në çdo hapësirë. Absolutisht po. Mirë po, nuk ka një bashkëpunim mas pari, duhet që të mekanizmat që janë ligjor, duhet të aktivizohen. Fare pak, apo vetëm në disa komuna kemi ato komisionet për sigurinë që janë këshillat për sigurinë lokale, nuk funksionojnë. Nuk ka ndonjë bashkëpunim në mes të strukturave qendrore dhe strukturave lokale. Përveç këto gjuajtjet që i kemi në kuptimin politik, mirë po ne, për disa gjëra nuk ka pozitë dhe opozitë, nuk ka njësi qendrore dhe lokale. Kur flasim për siguri, kur ka për mirëqenie, po duhet jemi të kujdesshëm. Pastaj mendoj që media duhet janë është e pakuptim që cilin televizion të qesh ki debat për çdo natë. Nuk na ofrohet absolutisht nuk ka kurrë në televizione, përveç po mbrojnë për orës 20 deri në orën 22, nuk ka, janë vetëm debatet politike. Dhe ato debate zhvillohen thotë që janë luftë dikon. Absolutisht mendoj që duhet ndryshoj qasja, të kemi në çato edhe emisione kulturore, edhe pak muzike, ndaj filme, ndaj program artistike, ku ta dione. Realisht jemi si shoqëri të shkumin edhe tim, mendoj të gabuar. Duhet gjithë që të ulim tensionin këtë vend, që betejë politike të bëhet në Parlamentin e Kosovës dhe me momentin që del nga Parlamenti i Kosovës jetat vazhdojnë normalisht, që mos ketë efekt shumë në këtë popullata lokale. Tash është kriju përshtypja që deputetët që janë përfaqësuar nga partitë të ndryshme në Parlament që vetë do të vriten. Po jo, më është betejë politike. Edhe është mirë kur Parlamenti ka mendime ndryshme. Nëse flasim për shëndetësi dhe kemi mendime ndryshme, është të shëndosh. Nëse flasim për arsim, normalisht që detyra e opozitës dhe detyra e pozitës në Parlamentin e Kosovës ndryshon. Deputetët e opozitës e kanë për detyrë që me mbajt nën kontroll qeverinë. Normalisht gjithmonë duke i kërkuar llogari, transparencë, duke i adresuar të gjitha dyshimet për kësaj përdorime për hajninë të gjitha të tjerat,
Pastaj, jo gjithmonë duhet me ndosh gjithmonë ndryshe dhe për gjithmonë kondër, mirë po duhet me bo përfaqësimin edhe të të pjesës popullatës që nuk ndihet e përfaqësuar në Parlamentin e Kosovës, duhet me dhonë alternativa e kështu me radhë. Pra, mirë po ato duhet që ndojnë atë. Problemi është që në shoqëria e kosovare kur s'ka qenë më polarizuar. Këto është problemi i Kosovës. Përgjithësi e shumë fishte, e plot E kategori. gjitha akterëve, se si duhet me pas një rol, duhet me e tentu që jetën qytetarit me ban sa më të lehtë dhe sa më të mirë. Çala i po mbyllim me këtë mesazh. Faleminderit shumë për këtë bisedë. Faleminderit jush. Faleminderit shumë. Shkëputemi me marketing për të vazhduar